TV Mitrovica, nije, televizioni Parship në rajonin e Mitrovicës. Ishtë në erdhen. E dini, jemi këtu sonte që të shpallosim bukurinë e Kosovës. E Kosova është aqe bukur dhe ka bukurinë aqe të pashtjeshme sa që është në vërtet një punë shumë e mundimshme dhe vështirë. Irpo e këndshme, sepse na vje në këtë akë një vije, në përgjëtorin e pajtë e dirisë se atë dhe më tonë. Mirë se ratë dhe njëherë me manifestimin këtyrat më të bukurat e Kosovës 2000, organizuar nga e përndirëshmja jonë demokratike komptare Kosova sot. Ladies and gentlemen, welcome to the beauty contest Kosova New Face 2000. For the very first time in a free Kosovo, in a new century, daily independent newspaper Kosova Sot organized beauty contest Kosova New Face 2000. The aim of this event is humanitarian one. All the money goes to the children who lost their parents during the war in Kosovo. We hope you will enjoy your evening. Zonjushën Margarita Kadriu. Mirëmbrëma, good evening. Në emër të së përditshmës Kosova Sot, në emër të ekipit organizativ Kosova New Face, si dhe në emër timi personal, ju dëshiroj mirë se ardhje. Qëllimi këtij manifestimi është shumë human, është shumë i thjeshtë, të ndihmojmë fëmijët, të cilët pësuan më së keqi gjatë luftës, i humbur më të dashurit e tyre. The other thing that I want to mention is that Daily Newspaper Kosova Sot had the aim to help the people. The purpose of this manifestation was to help the orphans of Kosovo. Ne ju lini sonte mund të vështirë në të kemi. Palma Bektashi. Zake Bredukaj. Gerta Imo. Andrea Strauss, Edmond Kadriu, Andrea Patroni, Agit Zogaj, dhe Venera Mustafa. Kostume të larja. Stojmë vajzën me numër 1
Njomza Berisha nga Prishtina. Vjolca është nga Mitrovica, është 15 vjeçare, është gjatë 1.72 metra, peshon 50 kg, ndërsa hobi ka muzikë. Djelza Bunjaku është vajza me numër 3. Djelza është nga Prishtina, ajo është 16 vjeçare, gjatësia 1.72 metra, peshon 51 kg, ndërsa hobi ka muzikën dhe vallëzimin. Thank you.
Cila vërtet do të jetë në zemër. Aurora Susuri. Thank you.
fëmijëve, t'ju urojmë jetë të gjatë, të lumtur, t'ju urojmë sa më shumë gëzime e buzëqeshje. Qare, e gjatë 1.75, peshon 60 kg, hobi saj është muzika dhe këndimi. Si e re, je
me çka je preokupuar kohën e fundit? Po, unë Denis apo për marë gjimnazin Gjevdeloda, me dojnë e studia aktrimin, po ashtu më pëqenë poezia shumë, zile dhe dhe të merëm. Dhe sëmarja ime në katë, pra, arsua që ka marë këtë në këtë manifestim është se më ka pëqyër ideja dhe më thonë karakteri humanitari këti manifestimi dhe në një mënyrë kam dashur të do të kontributin të më për të mjetë të përmjetë. Ja kjo është jo, dhe të një kuria. Ma të nësotme, kam përgatitur një monolog, mbrëm, me vdeqë familje. Tri dit dhe tri në të ljuftova me vdekjem për të shpëtuar këtë kryes dhe vogële të një. Gjuset orë që ndrova pran krevatit të ti, dhe sa krypi e triturante dërgjet dhe të zjarë të trupin e gjorë. I vura petë që tëftohë të ambibale në zhuritur dhe ditë e natja shtërgova të oqka të përshqetsuara, të kvenice. Natën e tretë nuk mundama, u dorzova, sytë nuk pëllon pa e kuftuar. Tri nga të ruar fjeta në karikën e të fort dhe në këtë. Kresë të pjeqare, e gjatë, e vetër e 75 cm, i ka vetën 50 kg dhe e të shumë basketbol. Kam eruar të gjatën në sinëzën se shkëgjyshme në shkollës filore Elena Gjika në Prishtinë. Një drut, sa për kem eruar të gjatën, a je përmaluar në kurëndave nga ajë rrëfën si në tëmësish, nga shokit dhe shoqet, ta shë këtë të regjistrosh? Në mjekësi, në dega në farmacisë. Pasje dhe manifestimi ka një karakter humanitar. Arta është 18 vjeçare, dhe gjatë 1.72, popi i saj pëndimi. Arta Cilini, zënëse të shkollës e nështë kompleksis, doktor Ali Sokoli, 18 vjeçare, dhe gjatë 1.72, këshon 54 kg, popi, manikërismi dhe aktrimi. Ka shtyti bukur buzë një mbardi, ka peja bukur vjen, edhe një bukuroshë me syva gjemës. Vjeta i prej 18 vjeçare, ka peja dhe 50 pramirat të saratës, dhe gjatë 1.75, këshon 53 kg, popi saj manikërismi. Sa të gazetit 15 veçare, zënë se vitit të partë të shkosë në 28 në blotë në Prishtinë, mandër të parurat 3 kursët e manikërismi. Në shkak të shkak. Si ndjehem shumë mirë.
më vjen mirë që gjithë të pranishmit këtu me pjesëmarrjen e tyre, një herit na përkrahin neve, na japin mbështetje morale, dhe një herit pjesëmarrja e tyre e madhështon manifestimin tonë dhe i gëzon shumë ta fëmi këtu. Gjënë kjurka, gjënë kjurve, në të përkitje, përkitje dhe mbështë qishma, pa? Për hymken, për fëmijët, për fëmijët pa prindër, por për fëmijët me Kosovën e lirë dhe me gjitha mirat që do të pasojnë për ta. Jutka, është vështirë, është nderë të marrësh pjesë në një dramë të Hamletit, në teatr apo jo. Me që teatr, në shakë e përgjitë për sonte? Për sonte, kam përgatitur pikrisht një monolog nga një monolog të Ofelis, të cilin për shkak të kushteve nuk do të mund ta aktroja, megjithatë do të përpiqem ta deklamoj në gjuhën shqipe dhe në atë angleze për nder të mysafirëve të huaj që ndodhen këtu. Mund të shoh këtu të personi? Is here our throne. The courtiers, soldiers, schoolers, eye, tongue, sword. The expanse to see and the rose of fair state. Qfar mendje e lartë u përmbys këtu? Qfar sy, gjuh, shpat, ushtari, obortari, shkollari, që ish trëndafil dhe shpres e shtetit bukur. Shembul i modës, pasqyre kulturës, maj pam i pamësve krejt, krejt për dhe e unë. Unë gruaja maj mjere botës që ja thëthita mjaltën dhe muzikën nga dashurie zemrës. Po ja shoh bujarën dhe sovranën shqojtësit, si zile që u qëtinglua, unë gjirë. O këtë fityrë, ljullë, e trim pashoqë, që u qëtur nga marzia. Mjera unë që pash ato që pash dhe shoh ato që shoh. Faleminderit. Peshon 50 kg, hobi ka baleti. Hobi e ka... Vatë si njësirë për shkën studimet? Mirë. Je, shëndosh? Mirë shumë, për të mëri për shëndes gjithë misafirët nga Prishtina dhe nga Prizderi. Sa më kujtët mua, keni marrë pjesë në disa revy? Po, ka marrë pjesë edhe në shumë atë manifestime. To let them know how I feel about it and make it clear to them that I got my own ways to deal with their shit, you know what I'm saying? I want to make sure y'all get our message. This one goes to all those motherfuckers who are trying to steal our town and give it to the war criminals. To all those who are trying to steal my future and the future of all my brothers and sisters. I just want to let them know. Want to make it clear to them that it ain't gonna work. It ain't never gonna work. The presence of your own dirty game, which makes my brain wanna go insane. But I try to calm down and stay maintained, but not for long, because your calculation is wrong. It doesn't matter if I'm not enough strong, cause in no time I can put you together. I'm gonna be for strong from now on. My last song is every going to laugh, but if it goes on like this, right, it's going to blast. Cause I'm tired of schemes that you design for me. How the fuck you think you can take my property? You give away my home and I stay. Hey, wait, motherfucker, how you did it? Derisa zhvilloheshim ato qastit e fundit të përgjakshme, derisa ne ishim e dikun tjetër, derisa ishim apo këtu ndoshta të ndërthyrë si është më keq, në Shqipëri ndodhi diçka e bukur që përlemonte se Kosova një ditë vante shumë shpejt do t'ishte e lirë si që është sot. Ju kujtohet zgjedhja e emisit Miss Albania 99. Ju kujtohet se një atë garë fitoj Jona
Venera Mustafa. Venera, këtë historisë të shpërblyra të këtë që vërën pjesë sonë të këtu parë dhe shumë shumë groshët e tjera ka në përshdo skut të Kosovës, sepse Kosovë është vetë vetë ju, një nuse e bukur, ma bukurë në botë. Vendi i tretë të tëtë... Përcjellësja e dytë e titullit Kosova New Face 2000 është bukuroshja me numrin 6 të Uta Krasniqin. Historisë kreuar në shiritin me epitetit për cilësë e dytë e fëtyrës më të bukur në Kosovës për vitin 2000. Për cilësë e dytë, Kosova New Face. Shumë që ishtë dhe një. Në fakt në të një.